Ky shqyshim ka mua, që do bëjmë fushatën bashkë, avokat, do vish në fushatën time? Absolutisht, sidomos mas fushatës që të bëri pa dashje, ai budallai i PD-s. Kush? Lolo e Sorosit. Se po vjen era mu të burë. Përmendja atë? Jo këto. Po më fal. Fekale. Ule pak. Fekale. Tani, me atë reklam që të bëri ty Lolo e Sorosit, duke dash me të botë do. Dëgjoj se. Sa dhe idiota. Dëgjoj, jo, ta kam thënë unë të Sorosi degradoi në idiotësi dhe mediokritet gjithë botën në Shqipëri. Po. Për shkak se sipas kritereve tyre për të bërë pjesë e kastës tyre duhet ishte aq i lig me vendin tat. Sa shumë e vështirë të gjesh njerëz që kanë një far kapaciteti. Dhe të prodhoi idiotin, gjenerat pas gjenerate, hierarki pas hierarkive, kuadër pas kuadri, përfundon si thosh në një nivel shumë të ulët dhe mediokriteti. Unë di të them që historia që mase jo të gjithë e din, ku tishe te takimi i Partisë Demokratike dhe ne diskutuam për këtë temë. Tryeza rumbullakët me cepa. Bukur, që unë thash ty një natë para pse s'do vija, dhe ti shkove. Mua në këndvështrimin tim me gjithë atë që ndodhi, kam akoma prap dilem nëse ku dallon më shumë shkalla e personale e budallëkut. Na erdhi prap se na iku njëri interneti se na bë me hijesh. Shkalla personale e budallëkut të personazhit me qëndrimin politik të institucionit. E di pse kam këtë dilem, sepse s'di kush është ka prevaluar më shumë. Të ftosh tjetrin në takim, të ftosh një sallë në takim me njerëz të ndryshëm dhe të kundërt, të ftosh dhe njerëz që ke pas përplasje politike shumë vjeçare dhe të sulmosh njërin prej tyre, i cili është një nga njerëzit që ka një rol të jashtëzakonshëm kur kanë qenë halle ata njerëz, dhe u shkëput kur ata i kishin punë të mirë raport me veten, dhe të sulmosh si thosh një personazh i cili ka marrë fjalime të rëndësishme promovuese për vota në një moment që ndahet shapi nga sheqeri me pushtet apo kundër pushtetit, pra që janë themelore, betejat e vjes kuqe të frontit. Kush është veci më i madh i njeriu avokat? Prit, mos më prit se mikun fillim. Okej. Do thotë që këtu ka diçka që lidhet me dy gjëra. Ose lidhet më shumë me atë që është natyra e asaj partie, që kushdo që afrohet do ta kafshojnë me gjitha mjetet, me gjarprime në përka. Aty është kështu me fjalë, po pan diçka që funksionon, i sulen gjithë. Ose mund të jetë vendim partie. Unë jam i bindur këtë. Prit, do bëjmë dallimin se kush më shumë prevalon. Ose është vendim partie, për t'i thënë të tjerëve, s'duam njëri pranë. Pse nuk e duan njëri pranë, se këtu është çështja. Po prapë futën vetes. Jo, prit, jo këtu do të jap një tesat. Pse nuk e duan pranë? Se këtë kam kuptuar unë edhe në vitin 2022 me frontin e shpëtimit kombëtar. Nuk e duan pranë sepse është puna e konkurrencës. Ti shkon shef në një prezantim të caktuar, disa njerëz që marrin fjalime të mira, disa njerëz që ja fusin kot. Apo. Po. Dhe bëhet mirë dallimi. Ti ke parë këto mitingjet e PD-s kur marrin fjalime këta? Janë të merr vëlla. Janë të merr, janë doti akustike. Pra, unë nuk e besoj dot që Loloja i Sorosit në PD ka marrë një qendrim personal të si thosh mediokriteti i tij dhe të xhelozive të tij. Nuk e besoj dot të. Këto ekzistojnë 100% si elemente, por nuk janë aq pesha sa të marrin të tilla qendrime për të bërë një sulm të organizuar. Po se e bënin në një faqe, te faqja e dështuar e veta. Jo, ai është drejtori me sekond. E di ka folur si drejtori, po si drejtori i zyrës shtypit, po. Jo, nuk është thjesht shtypit, është zëri zyrtari i asaj partie. Ti e di që të dalësh në atë parti të flasësh, do marrësh lejet e ky. Dhe ky do të japi recetat e narrativës. Kështu e kanë me vendim. Po neve që nuk e kemi llogarit ndonjëherë mos më ka marrë një herë ky në telefon. M'fal. Ç'pun kemi ne? Po edhe për të folur te PD-ja vëlla, më ka marr persona të tjerë. Jo, ç'pun kemi ne me këtë? Kush është ky? Ashtu, le të ashtu ky. Po ky, le të ashtu. E bë me qefaj, nuk është se e ka ofendim. Po le të ashtu ky. Nuk është se e ka ofendim. Ç'pun kemi ne me ta? Tani po thoya tjetër gjë, po thoya që vëlla, është qendrim politik mendoj unë për shkak se ajo parti ka një problem shumë të madh. Njerëzit besojnë ende, gënjejnë veten ende, se kjo parti ka ndonjë luftë me pushtetin. Kjo ka vetëm një luftë si të legjitimoj ekzistencën e saj të degraduar, që ata janë dhe kjo muhabet duhet mbyllet. Nuk kanë luftë me pushtetin, janë thjesht pazar me pushtetin.
Ata e vetëm luftë që kanë është të konsolidojnë që këta janë opozitë e Shqipërisë. Po. Dhe ata kanë marrë peng, ta them me sinqeritet, kanë marrë peng opozitën. Po kush janë këta? Nuk janë vetëm ata që peti atje. Janë dhe këta që dalin nga ke kryeministria, janë dhe këta që bëjnë kështu si opozitat zyrtare të parlamentit, që janë këto të voglat, sepse në thelb është një lojë e tillë që të gjithë janë në hall. Të gjithë palët janë në hall. Halli është legitimiteti. Janë bërë zgjedhjet 2025 në 11 maj u certifikuan votuesit shqiptar, kush ishin e tjerë, dhe këta kanë hallë se tu që të ruajnë këtë statut quo, sepse problemi kryesor që ka të bëjë është që njëri nuk i beson më, nuk i ndjek më. Asnjëri ndaj as tjetrit. Po ti shosh, askush nuk si thosh merr mbështetje publike dhe sulmi ndaj teje shpend, do ta marr disa aspekte. Për mua është një sulm që nuk është bërë ndaj teje. Ta them me sinqeritet të gjë. Ky sulm është bërë ndaj të gjithë atyre që ishin aty. Jo vetëm atë që ishin, po ja, këtë po them. Edhe ata që do donin të ishin. Edhe ata që refuzuan të ishin. Ishte sulm ndaj të gjithëve. Ishte sulm ndaj ata që përfaqësojnë legjitimitet në opinionin publik. Pra, kishte një luftë legitimiteti. Do sulmojmë çdo që ka legjitimitet opinion publik për të krijuar një gardh të legitimitetit, të ekzistencës institucionale që këta janë zëri dhe s'ka tjetër. Pra kjo është për mua e para. Pra ata vendosin një vit kuqe midis vetes dhe të tjerëve. Dhe arsye pse zgjodhën ty, kush ishte? Në këndvështrimin tim me çfarë pash, me çfarë dëgjova dhe si i lexova unë gjithë mesazhet. Ishte një sulm personal me emrin tënd. Pa emrin tim? Jo, ishte me emrin, edhe Lopa e kuptoi që ishte për ty. Po, po. Ta lutem tash. Podcast, ama. Tani faktikisht Bleda i ka nënvizuar, e ka lexuar 10 herë shkreta. E ka nënvizuar dhe thotë është pend. Si ka mundësi në të gjitha leximet që i kanë bërë, në çfarë do lloj këndvështrimi, ky tipi është inferior ndaj teje, vëlla, justifikon veten. Ne nuk e ndalojmë dot, po mund ta bërtasim, a kupton? Tim ke vërë që unë gjithmonë them me emër dhe me mbiemër gjithçka. Po. E kam pas parim që të mos fshihem pas mosthënies emrave. Është si thosh një veprim prej friksish, prej jo frikësh, është i fjalë që shkon më shumë spordjakësh. Spordjakësh, po. Kur do sulmosh dikë dhe si përmend emrin. Dhe e kem thënë për të, pas emrin si ja përmend. Shkolla Çilit kjo. Spordjakësh. Okej. Shkolla Çilit plasë. Po, se shkolla Çilit. Janë disa dylbera. Të lidhur me njërin tjetrin. Shkolla Çilit. Shkolla Çilit. Kemi frikë, kemi spordjak, mund ta ham nga anët. Po, domethënë, ata kanë histori fund shpinë këta me njërin tjetrin. Po. Ata zgjodhën ty për shkak të fjalimit tënd. Po. Dhe të personalitetit të shkuar me atë parti. Që si di asun se ç'do të thoja, të betohem ti e di shumë mirë. Absolutisht. Plus se ne s'dim me u përgatit. Jemi shumë spontan. Po nuk dim. Nuk kena shkolla e këtyre. Si më ka dal mua askush nga Republika e Kurkundit, nuk e di vlla. Ishte efekti. Nuk e di, zoti vlla, zoti. Ishte efekt emocional. Zoti vlla. Që tepte salla. Dhe ajo që mendova nga fjalimi jot ishte që ju kështu siç jeni, ta harroni se mund të merrni legjitimitet. Dhe neve harroni që mund të pranojmë mungesën tuaj të garancisë si një premtim që ju e thoni përpara. Sepse ju nuk jeni ata që pretendoni se jeni për shkak të asaj që keni bërë. Dhe e vetmja mundësi që të keni legjitimitet është që të fitoni betejën me veten. Dhe kjo ishte mesazhi. Juve populli nuk ju refuzon. Dhe ju vi të kërkoni, se thosh që ne të bëhemi, se thosh fasada juaj. E keni bojë herë atë punë? E hëngrëm një herë neve. Është hëngër një. Neve dije. Ju se jemi idiota. Ju kishit nevojë të rit. Kishit nevojë të rit. Prandaj unë e quaj një qendrim politik të Partisë Demokratike të Alfred Lelës, sepse që nga ajo ditë deri më sot ne nuk pam asnjë qendrim zyrtar të Partisë Demokratike që distancohej nga Lela. Po vlla, tani do ta them troç se si flasun gjëra troç. Po jo më le të bëj rrëfimin. Disa se s'du me i përmend as emrat, se atyre të tjerëve as nuk du me i përmend emrat, se unë kur i shikoj këta gazetarët e Syrit që shkruanin kundër me e ditit, të them pas emisionit, më vjen keq vëlla, të jap në 10.000 lekë, nika ha në një gjë se më vjen keq, më duket si hamall, a kupton? Këta shkruajnë lefin. Unë me këtë qerosin e kisha, me këtë kokë prezervative ne kisha. Ti e di që Aulun Kalaj ka ndaluar Darkë Syri. Po pse unë? Jo, Aulun Kalaj që është i votuar i demokratëve. Çai ke bë ma ka bë një kryeredaktor, çau ke bë këtyre që të fshin lajmet e Syri, o vëlla. Tani mos ma bëj për prap. Më le të çoj deri në fund gjithatë se më ikën. Ta unë kisha zem, hishmene, harroj gjithmonë që ti e ke elaborimin një orë. Po kam që të premten më burrë që po e duroj. Kam që të premte që po e duroj. Më fal. Tani
Elementi i dytë që ka shumë mos më ndikoj janë miku me zëro po e kaptesh. Fal. Momenti i dytë që për mua kishte shumë rëndësi në gjithë këtë histori, kishte të bëjë me faktin që në botën politike, shoqërisë civile, në botën intelektuale, ka ca rregulla që quhet etika. Ka dhe ca elemente antropologjik që shqiptare. Nuk mund të ftosh njerëz në një tavolinë dhe ti përgojosh pas tavoline. Nuk mund ta bësh gjë të tillë. Se i ke thënë njerëzve hajde të thoni atë që mendoni. Në moment që ti ke krijuar ca rregulla loje, që shpendi ka të drejtë thot atë që ndjen, atë që mendon, dhe nuk vjen aty për të bërë shërbim Ramës. Kështu është e rëndësishme. Po vjen për të thonë që të mundet Rama, nuk mundet me këto standarde kaq të ulta, duhet rritet pak pjaca. Kjo është tamam, si thosh, jo thjesht punë spordhiakësh, por është edhe të pabesësh, tradhtaresh, po ne kemi fjalë të rëndomt, vulgare që unë s'dua ta them, që fillon me b. Po, b. Dhe koncepti është që ati shkon edhe në natyrë, edhe në psikologji dhe në sjellje, dhe kur ti maqove që kishte ndodhur kjo që s'e dia, fjalë, unë s'do e mendoja dot, se unë nuk kam rast të lexoj atë, s'më vjen radhë, për shkak se ai ma dërguan ca miq ta nga televizionet tjera. Unë lexoj me ciklon. Sa u çova, ma ka dërguar një mikesha ime nga Euronews. Tash pend po të godety me ty e ka vlla. Ti ma çove kështu, ti shoku jot më shkruajti ti. Unë çohem, duket utall. Unë çohem, edhe nuk i bëj reagimin direkt. I shkruaj këtij, i bëj një ferman. Ke kalu vjen e kuqe ti o analfabet funksionali është. Tani do marrësh përgjigjen. Ik mos më çaj atëm. Të lutem se jo, ik nuk po ta them, se jam idiot në emisionin tim flas si ai vulgare, si ai bastardi, a kupton? Nuk e meriton ai. Ik mos më çaj drejtori i shtypit. Po. Më tha dhe ti me pamje arabi. Tani po të bëju një pyetje. Një sekond, prit. Një pyetje. Ma ndryshove gjithsesi të thoya gjithë nëse vazhdo të. Tash në radh parë ky ka problem vlla me muslimanët. Ky urren muslimanët, se ma tregoi mua në privat. Edhe me pamje arabe. Tash ky debili funksional vlla, nuk e di që unë po pata pamje orientale e kam persian. Persianët janë shumë herë më të vjetër se sa arabët. Se është ignorant, është debil, nuk është fajim vlla. Që ka punuar Toria i Arvizus. S'është fajim vlla. A kupton vllai dat. E para, e dyta. Kush duket si muhaxhedim vlla, si ekstremist? Ky qerosi me mjekrën si furç këpucësh apo unë vlla? Gjë, i sekond, tash me që hape këtë në këtë temë. Të guxosh bësh Shqipëri këto gjëra. Me popull si joni. Vëllezërit musliman, ju urren ky tipi. Jo, le këtë pjesë. Ai nuk ka të bëjë me vëllezër. Ajo mënyrë se e shprehur nuk ka të bëjë me ata. Ka të bëjë me 70%, ka të bëjë me 70% popullit shqiptar. Gjë tash mua. Se e njoh mirë atë se çfarë radikali është, ose më saktë radikal ai. Çfarë shkolle çidi që the ti, janë këta që e kanë si thosh detyrë shtëpie të bëjnë dëmin sa më të madh. Sepse unë ta kam thënë që fillim ai nuk ka ardhur aty për shkak të një merite. Është bërë një pazar që duhet vi këtu. Po. Dhe ky të garantoi pazarin e madh që ekziston në Shqipëri në klasën politike me Sorosin. Po. Dhe ta kam thënë, është emëruar 24 orë pasi u bë takimi im me Sali Berishën për të themeluar Fondin e Shpëtimit Kombëtar, që ishte propozimi jam. Dhe për të vendosur ekuilibra Berisha që ka zakonin, me Sorosin mori këtë njeri. Nuk e di, e ka marrë nga Andi Dobrushi drejt për drejt apo nga ndërmjetës e Andi Dobrushit këtë propozim për të qenë ky aty. Por ajo që di që detyra e tij është që ai të sabotojë sa më shumë gjithçka. Pra ai, si thosh, me atë batutë që ka përdorur aty në çdo aspekt, duhet përjashtohej nga Partia Demokratike si zyrtar, për shkak të një shkelje shumë të rëndë që ka bërë me ato fjalë. Sepse ka provokuar jo shpendin, ka provokuar gjithë sistemin, shoqërinë dhe atë që quhet raport që ne kemi me tolerancë fetare. Tani unë nuk mund të merrem shpend, nuk ja lejoj vetes që të lejoj veten time të zhytem në një ndyrësi të kategorive që merren me komentet e Big Brother. Si kategori. Domethënë biseda e tij, teksti i tij që përdorte elemente që ka të bëjnë me mashkullin, me prezantimin e një mashkulli, pra ka të bëjë me figurën mashkullore të një njeriu, jo në kuptimin e testosteronit, por në kuptimin e muhabeteve që bëjnë gratë e këqija. Vlla, më le të lutem. Jo, po ndihmoj me një pyetje. Mos vall ky ka
Në dashuri homoseksuale ndaj me edhe unë se kam kuptuar vlla. Unë nuk, po pra, nuk dua të toleroj. Nuk ata që homoseksual sa unë Po pra, që e di që jam nuk i hetero fu- më rendesh. Unë këtë nuk dua të lejoj që ti ta zbrez veten time, që ai na çoj neve në perversionet e tij. Ta them me sinqeritet të gjë. Domethënë, kur unë shoh që drejtori i zëdhënësi i Partisë Demokratike fillon dhe flet për mashkullin, me terma që flitet në kategori Big Brother, që kryesisht janë këto kategoria homoseksuale e botës së VIP-ave televizive etj. Unë atë moment ndihem si thosh i pafuqishëm që të qëndrojnë këmbë me mos u futa në një zonë gri që nuk është e jona, kupton? Duhet vinë nga këta të komunitetit LGBTQ të merret me këto komunikime. Sepse unë nuk e toleroj dot, sinqerisht them, në narrativën politike të hynë debate që ti si mashkull ke këtë pamje, ke atë pamje. Këta që e bëjnë, ta them me sinqeritet, i përkasin kësaj bote dhe fshehin brenda vetes këto elemente. Domethënë, kur ne flasim për meshkujt heteroseksual në botën politike, jo në kuptimin seksual, Po. në kuptimin e straight Po, politik. agjendës o vlla. Kundër agjendës. Bukur. Unë nuk toleroj dot që të futen elementet me Dylber, me Ylber, se thash me Dylber. Se vjen fjala aty ku. Një dë është ajo shkreta. Po, dhe koncepti është që kur ai flet me këto terma, jo po pamja jote kështu, mashkulli që thotë të gjë. Këtë mund ta thotë shumë ai femër nga ato që bën batutat se natyre, ngacmon tilla. E bën një mashkull, kupton? Tani, asa është mashkull, kur e dëgjon televizor duket si femër kur e ka audio, po ne me ekran dhe e shohim që është mashkull, nuk është femër, se po ishte radio do kujtojmë se ishte femër. Edhe shumë i keq për syrin. Dhe unë si Altin heq dorë që të vazhdojnë atë linjë. Do kthem ke linja që kisha, që më ndërpreve. Për perceptimi im në këtë histori është shumë i thjeshtë. Ky njeri ka për detyrë ta bëjë atë. Ai ka justifikuar rrogën. Po cilën rrogë është pyetja? Ai ka një rrogë që ka zyrtar aty. Po. Unë s'e kam llogarit kur atë rrogë. Unë flas për rrogën tjetër. Është rroga që ky merr dhe meriton dhe e justifikon. Pra, e ka të merituar atë rrogë, ka tamam me dirës në ballit, atë që merr nga Sorosi. Nuk është rrogë borderoje. Nuk është as i parash bordero. Është ekzistenca e tij, karriera e tij, mënyra si ai është aty dhe ku është. Dhe për mendimin tim PD-ja, duke mos u distancuar nga ajo histori, ka konfirmuar duke ndërtuar një standard të ri komunikimi publik në Shqipëri, që ka të bëjmë atë që quhet unë ju ftoj dhe unë ju përgojoj. Është një sfidë për të mos shkel më njërin ata mjet. Është një sfidë publike që ta kanë marrë zyrtarisht, e kanë bërë publikisht dhe nuk janë parti që po shkon drejt dekadencës absolute, sikur kishin nevojë për këtë ryes. Ty të ka bën një respekt pa parë, një idiot, tash do hyj ke tema tjetër, një idiot i cili duke dashur të kafshojë ty, mënyra se të ka kafshuar ty, fjalimin tonë ka bërë, si thosh, sfidën e fundit që u bë asaj partie për t'i kujtuar se çfarë duhet bëj dhe çfarë mund të bëj sepse s'ka si ta bëj për shkak të këtij standardi. Domethënë, kjo mënyrë që këta përgojojnë atë që ftojnë, kur vetë i thanë hajt jep mendimin tat, do të jetë standardi i kësaj partie në fytyrën e kësaj partie në të gjitha takimet e ardhshme që do përpiqet të bëj. I kam djeg karrierën. Kushdo që të ftohet atje, do të marrin në konsiderat që këta të përgojojnë mbasi del nga takimi. Domethënë, kanë prishur një nga elementet më të paktën këta kemi pas në shqiptarët. Tryezë kur të ftojmë, do të respektojmë. Dhe respekti sekondë se ton audio. Po mando rregulloj çik audio në bur, prap audio. Këta fut kinën sot në temë. Na vin haker nga kinën. Erdhi. Apo tash erdhi. Pra, në këndvështrimin tim më shpend, budallajt ty të ka bërë një PR si zyra e shtypit e jote atyre. Duke dashur me të bëj dom ty. Pse të ka bërë ty PR? Më le ta çoj deri në fund. Të ka bërë ty PR sepse fjalimi jot sado që të ndiqej, ishte i kufizuar për shkak të interesit që ka për atë njeriu. Po. Dhe numri i njerëzve që kanë interes për këtë është minimal. Apo? Po. Momentin që ndon ngjarja, që ta përgojojnë dhe të sulmojnë dhe të kafshojnë. Faktikisht do te News 24 ka vajt 300.000 shikime në Reelsi, tek unë ka vajtur 300.000, në Facebook, në YouTube-in tim ka vajtur 16.000. Dhe çfarë ndodhi? Trem vlla. Dhe çfarë ndodhi pas? Sepse ajo mori. Jo, po çfarë ndodhi më pas?
Ktu është sekreti. Nga një çështje e kuriozitetit për një fjalim etj, u kuptu vlera e fjalimit për shkak të sulmit. Po. Apo se këtu funksionon. Në media ka sa rregulla të tjera. Ai si thosh person sikur kishte paguti me lek, ishte ti që jepshe rrogën, që ti bënte PR qëndrimit tënd, që nuk ishte thjesht jot, ishte për shumë njerëz. Pra ai përfaqësoi shumë njerëz. Dhe në këndvështrimin tim si Altin, ai e meriton si thosh që të falenderohet në aspektin e PR-it, pavarësisht se bëri nga të kundërtën pa dashje sepse aq idiot është. Iku dhe kjo. Elementi i tretë është gjithsa historia, që ta bëjmë një përmbledhje. Unë besoj që kushdo që është në atë parti vjen turp nga kjo histori. Më ta them me sinqeritet që sado gjarprint janë vet, sado në përkat janë vet. Më dëgjoj me vëmendje. Të gjithë ata ndihen keq për faktin se këtë se kanë bërë përpara. Është era e parë. Cilën s'kan bërë përpara. Kur kanë ftu aktivist, qytetar, se unë kam qenë pjesë e organizimit Fronti Shpëtimit Kombëtar, i di sa rregulla caloje. Kanë pas një standard. I ftuari nuk shkelet. Duke përdor mjetet e instrumentat mediatik që kanë për të hedhur baltmit. Nuk e kanë bërë këtë. Mund të jenë skafshum, mund të kenë edhe balt më vonë, në aspekte të një gjëje tjetër, po jo për atë gjë. Nuk ka që ky standard ka informacion politik. Standardi që të fton edhe të përgojon. Do të thënë, kjo nuk ka funksionuar përpara. Është era e parë që bëhet. Dhe prandaj ndihen keq, ta them sigurisht që ndihen keq se më kanë thënë, kanë ardhur fjalë nga kemi shumë shok aty apo. Problemi është që ata nuk e rikuperojnë dot më. Jo, mua më kanë humbur. Ja kanë dërguar fjalët e Berishës. Jo ti. Që me mua në jetë të jetëve kanë humb gjithë njerëzit që mendojnë që po të shkosh në një takim, sinqerisht, të paktën do respektohesh pse ke shkuar nek. Sepse ata të ftojnë si hallexhi. Aman hajde që të kemi ca njerëz. Nuk fton duke të bëu respektin që tash na thosh dhe faleminderit që të ftu. Këta hallexhint kanë humbur edhe moralin e hallit për të thurë. Se Europë thon, unë të vi aty, po më fal, në çfarë ore do ma bëni përgojimin? Të nesëmen, pas 2 orësh apo pas jave. Ky standardi që kanë ndërtuar ata. Dhe ajo është një lloj dhune, ndaj atit mendimit konformist, mendimit antikonformist që funksionon, çdo thotë. Të ftojmë po do thosh atë që duam ne. Na bësh neve fresk dhe harrojnë këta që kanë marrë fund aq shumë, sa su vlen lëkura 2 lekë që të meriton ai fresk, sepse mund të ja bësh Ramës që të marrësh civilizmin dhe shpërblimin. Po këta nuk vlen 2 lekë, këta të marrin qafë, me dal me ta. Këta të bëjnë pis me dal me surratën e tyre. Dhe Lela, zyrtarisht, bëri një promocion të jashtëzakonshëm se kush është Lela në parti. Unë kisha vite që e thoja, po nuk besonte njeri. E ma Altin merresh me Lelon ti. Merresh me atë, po kush po pyet për atë? Jo. U kam kohë që u them njerëzve që ai është qendra kryesore e narrativës zyrtare të asaj partie, sepse roli që i kanë dhënë është që çdo që të bëjnë do deformohet siç e do ai. Po pse kush është ai që pas ka këtë fuqi si person? Ai s'ka si fuqi si person. Ai ka fuqinë që çdo si funksion para 2 javësh, sidomos kur doli një vendim me vul, me firmë nga Partia Demokratike, që çdo kush atë parti që të guxojë të flasë në televizor do marrë liri tek ky. Ose më saktë, siç e kuptoj unë dhe siç e kam paraqitur unë, do të marrë lekë Sorosi, sepse gjithë do të marrë lekë Sorosi këtu. Ti marr me radhësh. Sali Berisha, që është kundër Sorosit, thonë. Ka caktuar drejtorin e komunikimit publik partisë, njeriun e Sorosit, që të bëj filozofinë e Sorosit. Më keq se Sorosi vëlla. Njeriu e Çilit, a kupton çfarë vëmje duhet të jesh? Po fal, ja, e kam thënë para shumë vitesh. Kjo është loja e ndyrë që ka bërë Sorosi në Shqipëri. Ramës i ka dhënë ndrifugat me shok. Po. PD si ka dhënë fundin e botës, si ka dhënë Çilin e Labinotit për t'i treguar se sa i vlen lëkura. PD-s. Pra ka ndërtuar standardin. Ktu do lyj me këtë që ka një farë përgatitje. Ka një farë përgatitje. Endri Fuga është i zotin PR vëlla, duhet të. E ka një përgatitje. Ti dikush ka qenë trajneri ti. Koka më e madhe amerikane, hebrehe. Jonas Rolet. Jo. E viti 2007 që ka vdekur, homoseksuali i njohur, Finkelstein që bënte fushatat bushve, të Clintonëve vëlla, si standard. Po. Endri është i zotit. Dhe ky ka qenë si thosh tutori i Endri Fugës për 2 muaj
që e përgatiti për këtë punë në vitin 2007. Je di që ne japim Cezarit çashë Cezarit, vlla, jesh i zoti. E kam thënë. Se është kundër nesh mendimeve tona është gjë tjetër, vlla, se duhet të respektuar dhe kundërshtar. Pra ai mori 3 persona, zgjodhi Endrin dhe tha, po ky do ta bëj këtë dhe ky u caktua Ramës që në 2007 në këtë. Dhe Rama po nei kafe, vlla, lutem. Dhe Rama siç e kishte Endri Fugën, PD-s i dhanë një çilin 2005. Ma kuptove logjikën. Sepse as do të meritoj PD-ja. Endri Çilin. Sepse i shkon Endri Çili PD-s. Ai standardi. Erdhi me Lulin, erdhi me Berishën, erdhi me Berishën, vazhdoi me Lulin dhe pastaj si thosh prodhoi gjithta me Salian, me këtë që quhet Lolon e Sorosit, e kështu me radhë. Dhe koncepti është që kjo parti e meriton lelon e tij. Domethënë, ky është thelbi i çështjes. Kjo parti e meriton lelon e tij. Dhe kjo parti nuk bëhet më sepse jo sepse ka marrë lelon. Është e kundërta. E lelon e ka marrë sepse kjo parti nuk bën më. Nuk është se ne ka marrë lelon nuk bën. Kuptoj çfarë po thon. Pra lelo është simptoma. Nuk është kanceri, nuk është shkaku. Është vetëm puçra e qelbit që ka dalë jashtë nga kanceri. Pra është një puçër qelbi, ke trupi PD-s që tregon metastazat e dekadencës së partie. Dhe kushdo që na dëgjon, mund të futet në Facebookun tim dhe të bëjë një search me fjalën Lela 2019 Soros dhe do gjej një dokument se si Sorosi sponsorizonte Alfred Lelon që të bënte në Shqipëri fushatën kundër atyre që shajnë Sorosin. Nuk i ka dhënë këtyre Sorosit, tjerëve. Nuk ja dhanë pushteti, ja dhanë zyrtarisht medias dhe personalisht Alfred Lelos që të bënte në Shqipëri propaganda si përfaqësues, që ata që thonë që Sorosi është ky që është, janë teoricinë konspiracioni, sepse Sorosi ka bërë edhe shkrimi. E ke shkruar aty. E ke ka bërë edhe shkrimi. Pra, këta që punojnë në përsemi universitete, që janë pseudo intelektual, që un kam sa libra kam lexuar s'ka bë çiçin ai. Po të lutem. Debili. Jo çiçi. Dhe domethënë që kur nuk e kuptojnë dot politikën, e kupton ky politikën, ky Zari, futen në për konspiracione. Okej. Ndërkohë që mua më ka çuditur vlla, Elvi Fundo. Nuk e njoh personalisht atë djalin vlla, fare, nuk kemi pasur asnjëherë, jo se nuk kemi dashur me njëri tjetrin, po s'na ka rënë rasti. Më kishte bërë një PR që po t'ja kërkoja Elvit, o vlla, ma boja të PR-in politik. Nuk kishte bërë PR, kishte thënë të vërtetën. O vlla, unë e shikoj si PR atë. Dakor, ti e shef ashtu, unë po shoh në mënyrë objektive. Ai tha një të vërtetë. Falenderoj vlla. Disa vjet ka që thotë ajo të vërtetë. Ti se di. Ai ka qenë 2012, 2013, 14 që thotë të vërtetë për Çilin në mos më erdh. Dhe ai nuk e pa Lelon, siç e njihni ju sot. E pa Lelon siç e ka pa kur ka qenë i vogël. Pra, kishte edhe shtresa arkeologjike. E njohim gjithë, atë i tash o vlla. Fatkeqësia jote është që e futur në një luftë me një armik që nuk e njeh, kurse unë ty të kam tavo, idioti tash. Po jo, po nuk është armik ajo vërtet. Ai është me këtë që bëri nuk është as armisht. Është më beso që është puçër qelbi që është simptom. Ai thjesht tregoi se në çfarë niveli. Se ty ta ha mendja që Sali Berisha nuk është në dieni, mua më kanë ardhur njerëz, edhe më kanë marrë, më kanë thonë shkoj Sali Berisha nuk është në dieni të kësaj. Edhe është më keq puna, këtë po të shpjegoj. Sali Berisha nuk do e merrte Lelon në 2022-shin, një ditë pas takimit ton, si drejtor, po që se nuk do të ishte një pazar. Sepse shkalla numri konkurrenca është shumë e madhe. Ndërkohë që s'ishte bërë asnjë tender për këtë, në kuptimin figurativ. Po, nuk ishte bërë asnjë lloj interviste. Ishte thjesht pazar. Po. Që Soros do përfaqësohet me këtë aty. Më kupton logjikën. Në qoftë se unë kam gabim, sfidoj çdo që na ndjek, apo do na ndjek më vonë, kur ta shohin ditë të tjera, sfidoj çdo që të gjejë një kanal komunikimi me Partinë Demokratike dhe të bëjë pyetje. Përse Sali Berisha zgjodhi Alfred Lelon e Sorosit që të bëjë këtë pozicion? E para që është i pamerituar, nuk ka të bëjë me aftësinë se vetëm budalli që ka bë, kapaciteti është minimal fare. Pra të gjitha gjërat janë poshtë me fjalë dhe mbi gjitha nuk i përfaqësonte lidhjet e ngushta të Berishës me botën e komunikimit publik, që ka boll njerëz zot nëpër kam. Ose i ka pas më saktë, ose ishin larg. Dhe ky është shumë larg për të qenë aq afër. Po. Pra është pazar që është bërë që është marrë ky, vuri ekuilibrin dhe fronti dhe Leloja ishin ekuilibër ke Berisha në pazaret që bënte.
Neve desh na përdor si fasad se kishim mbyll pazarin me këta, më vonë, dhe në atë moment se thosh ne bëm, vazhdo vlla, i jepini kjo parti ju dha shansin, nuk deshit vazhdoj. Baje partitë. Vazhdoj. Të pakën ne dyja kemi tregu se ti e thën në fillim fare. Jo vetëm ne të dy. Ky u largu në momentin që këta u stabilizuan. Po të kishe vlla maje, kush po ta do partinë. Po të kishe pas më shumë kohë, të kishe pa në Facebook të tjerët, për shumë armi shkurti se kishe shpjegu. Se kam parë armi. Ai ishte një perl. Nuk e kam parë. Kishte bëri me inteligjencë artificiale. Kishte bërë Sali Berisha duke shtruar një karrocë. Në karrocë ishte një grua e verbër. Dhe thot, kjo puna e PD-s tani tha, është si puna e këtij burrit tha, i cili i ka verbu gruan, e ka shurdhu, i ka prerë gjuhën, e vën karrocë dhe del me marr asistencë sociale në emër të saj, lyp rrugëve në emër të saj dhe e përdor. Kupton logjikën. Kështu kjo është PD-ja dhe Sali Berisha. PD-ja është gruaja këtu e verbume, e shurdhume. Tash kush te karroca? Alfred Lela po ta kapësh si koncept. Ma kuptove logjikën. Dhën, sepse ai e transferon narrativën. Je shumë e mirë Andrea. Allah ta bëj zoti Andrea. Me një grua femër. Duhet thënë. Po duhet thënë vallai. Ka bote e keqe. Duhet më thonë se thuash grua nuk mjafton. Se mund të ndihet, a kupton, mund të ndihet. Se mund të jetë femër. Mund të ndihet. Ai mund të jetë femër. Mund të ndihet sfungjer. Tani, unë them që sot harxuam kohë jo për Lelon. Për të dhënë një shpjegim, po. Jo, nuk e kisha me Lelon fare. Për të dhënë një shpjegim. Nuk i bie radha atit përveç se tallim me Lolon e tij. Kishte të bëj vetëm me faktin se çfarë ka të bëjë me atë parti. Unë nuk u mora me Lelon, u mora me partinë. Domethënë Leloja ishte qelbi. Puçra e qelbit ishte simptoma e metastazës kancerit që e ka zënë atë parti, që është vdekja klinike që ka ndodhur me kohën e vakt. Tani kthehemi ke Kina. Ne sot e kemi këtu në dy aspekte apo? Po. E kemi në aspektin lokal dhe aspektin ndërkombëtar. Unë them ta fillojmë me ndërkombëtaren. Ta nisim një herë siç duhet. Si e do ti? Hajt Kina Ramën ku ta ketë është titulli. Okej. Përsëritjen edhe juve dashur miq, hajt Kina Ramën ku ta ketë. Se njerëzit mendojnë se ne jemi kështu, kemë patericë e Ramës, nuk e keni idenë juve se çfarë urrëtie dhe neverie patologjike kam unë për këtë lloj bastarde që na udhëheq për 12 vjet dhe mundësi edhe 4 vjet tjera dhe me 4 vjet tjera bashkë me këta bastarde që ka përballa, kupton që i pash vet. Ata ky burr do vesh do zhgënjesh. I thash po vlla, po vete për të zhgënjyer, po vete për të zhgënjyer, por po them vetëm një gjë. Këta kanë bërë shumë autogola vlla. Ka bërë autogola në radhë parë, sepse ai zotëria që është kryetari i partisë, ka ardhur aty ku je ulur ti. Në fund bisedës 2 orë 8 minuta e 8 sekonda ka thonë unë i vlerësoj se kritika të rrit e para dhe më ka folur këtu nga 2 orë për odën e burrave. Na ulin odë burrave, që si ishte as oda, se me Selami e Nisherin unë s'jam not vlla. Se ëm smi që ma kujtove. Ne s'do themi batu. Me Selami e Nisherin unë s'jam not, respekt për atë gjyshin, do luftoj po të vi nesër në pushtet të rris pensionin. Po që nuk e llogaris dot për faktor politik. Jo, është më keq. Domethënë ai është dekadenca e PR-it PD-s vlla. Me pas Selami jeni sherin në atë tryez, ti ke ulur pikë tavolinës. Jo, është më keq. Po aty su vetë njëri vlla. Është më keq shpend. Su vetë njëri, vajte ky idioti që është përballë te. Jo. Menduan se do vendi aty Ju breziri keni nevojë të provoni vetë. Se si mushet menja kur ju themi në të vjetrit. Është mirë ta provoni vetë, se ne shkretët përpiqemi t'ju themi që ato që kemi parë me sy, merreni si trashëgimi, si trashëgimi historike, që të mos bëni më kështu gjëra siç na bënë. Unë aty uftova për t'u vrarë vlla. Nuk uftova për të filluar të jap mendimet e mia kritike. Pse? Në qoftë se unë nuk do kisha bërë reagimin e shpendit, mua do damkosej emri Klyshi i Sali Berishës edhe unë nuk do kishte oqeanet e botës ma lanin më atë emër. Kam dëgjuar aty njerëz që thanë të gjithë e dinë botërisht unë e dashuroj Sali Berishën. Unë dashuroj vetëm Ali Gashin vlla që kam shtëpi, edhe maman time bashkë me vllain tim. Për të tjerët vlla, sidomos në politikë ç'është interesi. A jam unë i zgjuar vlla që dita përdor si trampolin politike? Por vlla, do ta përdor si trampolin politike, më ndihmoi ky debili, më dha PR të papar vlla. Domethënë qa PR-i nga thonë ky mua më formatoi si politikan i ri. Në qoftë se unë deri tash isha midis gazetarisë dhe politikës që militoja, ky vlla më nxori brand. Ky është politikan i të ardhmes, nga urrëtia patologjike dhe nga mizogjenia që ai ka. Sa ish mizogjen
si koncept, a kupton? Unë besoj që e ke rrit shumë pozicionin e tij në këtë që sapo the. Unë nuk e marr fare ka ai, ta them me sinqeritet. Ajo parti, si thosh, me atë që sjellje që bëri, se për mua rast që di ta krahasoj, ta them me sinqeritet nga gjithë eksperjenca ime. Se unë kam marr pjesë në takime publike të shoqërisë civile me politikën, vazhdimisht. Po. Të aktivizmit, se shoqëria civile zeza, ku ka shoqëri civile këtu. Po aktivizmi politik. Edi të falenderoj vëlla për 10 frangat, je shumë i mirë. Unë di të them një gjë që kjo ka shumë rëndësi, ta thash datë dite. Këta kujtojnë se din me bë front. Front dish me bë ne. Unë Auloni, Edit Harxhi, Irena Kuçana, që bëm grupin organizator, ne dim bëjmë front. E bëm dhe dham shtat korriku që s'ka për ta pa unë me sy ajo parti. Është e fundit histori ta vjen ke muzeu i partisë aty fotografi dhe ta ruajnë atë. Jo këtë partisë do kush e di si do degradojë ajo parti, po ta kenë diku që të marrë mend me fjalë. Ajo që ne dishim të bëjshim, që këta se kuptonin nuk është të bësh i listë. Se ta kupton se me bëj listë me bëj ftesa. Ke parasysh, pash një herë Elton Deda në moshën 15 vjeçare, Elton Deda, unë isha në moshën 19 vjeçare, po i binte pianos ke liceu. Ishte koha komunizmit. Po. Dhe më fton një shoqe e tyre që të shoh një gjë të veçantë komunizëm. Ke parasysh me piano, Ray Charles e kështu gjonesh. Elvis Presley kështu gjonesh. Dhe futem në një dhomë të bukur të liceut artistik, ku njëri i binte kitarës, tjetri pianos, tjetri baterisë. Komunizmi. Po i binte kaq bukur pianos Elton Deda. Po, është super artist është. Dhe ai u çua aty dhe edhe unë kështu në mënyrë instinktive shkova ke pianoja. Ting e prezish. Aq rahat, aq lirshëm sa i të jep të shihen sikur ti mund t'i biesh. Mënyra sa thjesht i binte. Po unë s'mund t'i bie apo jo. Edhe këta kujtohen se mund të bëjnë front shpëtimit kombëtar. Dhe Selami përkatës ai pensionistëve, Selami Jeni Sheri është tipike prova se si këta nuk din të bëjnë. Pse? Se nuk është sekreti këtë ftosh, por edhe këtë mos ftosh. Nuk është sekreti këtë ftosh, po edhe çfarë hapësire ti japësh, edhe si do ta respektosh, edhe si do krijosh narrativën e pyetje-përgjigjeve, minutazhin këto gjëra të tjera. Dhe kur kam parë fotografinë e atij tipit, thash, këta, janë aq malin, sa din se si duhet vetë shkatrohen. Këta e bën Lele e Qan. Fytyra e tij aty e diskreton dhe gjithë takimin. Me robazë me të humor. Po jo, mos e thuaj me robazë. Me robazë do merrej me të. Po. Jo humor. Jo, do merrej me atë se ishte legjitime për të marrë. Pra kur ti e bën atë gjë, normal që do merret me robazë. Nuk është se humor mas i bëri. Po. Normal që ti e ke marrë që të merret me robazë. Po. Ma kuptove logjik. Po. Dhe ata ofenduan edhe që kishte ardhur. Po. Edhe mendoj, një me Jeni Sherin aty, një me Odo Leskaman, ke filmi, ke parasysh kur thotë batuta. Dhe ku është sekreti kësaj gjëje? Është që ata dinë të vetë shkatrohen. Janë profesionistë, askush në Shqipëri nuk e bën më mirë se PD-ja vetë shkatrimi. Po çfarë është ky interes vëlla? Ta them unë ty. Kemi një krizë të Ramës? Po. Kush e shpëton Ramën? Kriza e Berishës. Marron këtu. Ka që burri thotë. Kush e shkatron Ramën? Kush e shpëton Ramën? Ti ku atje me ato që kanë ngel sa u bën 45 ditë o 40 ditë që tregon që Rama nuk e do populli. Nuk del protestoj kundër Ramës populli, apo jo. Dhe fajin e ka populli sipas atyre. Jo ata që janë diskretuar dhe populli do distancohet nga ata. Kemi një pyetje vëlla. Jepi. Tot Xhafer Elezi. Mhm. Ndonjë zgjidhje keni ju motrima? Absolutisht da. Se të gjithë i shanin, na gjeni ndonjë gjë të saktë apo jeni vetëm ju të dy? Jo. Shikoj, të gjithë kjo gjë Xhafer ke një gjë të vërtet vëlla, po ne të dy jemi të sakta, kupton, kur e mendon. E disa janë si neve. Sa të dush. Gjithë sekreti është që ata që duhet të japin alternativë në këtë lloj veni, duhet edhe fuqia jote personale dhe e gjithë njerëzve të mençëm që ta artikulojnë nevojën për këtë gjë. Ne jemi ata të tjerë si ne i kemi parë që janë brum, që ne timi alternativ në Shqipëni, duhen shumë faktorë. Një nga faktorët jeti personalisht. Sinqerisht ta them këtë gjë. Mund ta them me plot gojen. Ne kemi thënë që do e paraqisim një alternativë konservatore, po punojmë fort për ta bërë atë gjë të tillë. Dhe nuk mjafton. Sado që do e bëjmë, nuk mjafton. E para punës ajo që duhet është
ta kuptojnë njerëzit se çfarë roli kanë vetë për ta diskretuar të keqen që të japin hapësirë të mirës. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ne po e bëjmë këtë gjë. Po e diskretojmë të keqen që të japim hapësirë të mirës. Nuk po shajm të gjithë, sepse varet çfarë quhen ti të gjithë. Të gjithë nuk janë këta që shef ti. Të gjithë janë ata që janë dhe nuk mund të jenë dot bëhen pjesë me këta. Ky është thelbi i çështjes.